Mbrëmjen e djeshme, në njësinë administrative Krutje, u organizua edicioni i 4 të stazeve populore, Kabaj Myzeqare. Është viti i dytë radhazi që ky aktivitet zhvillohet në njësinë administrative Krutje. Merrin pjesë grupet orkestrale nga Lushnja, Fieri, Divjaka, Dimali, Berati, Belçi e të tjerë. Ishte grupi i stazeve të Lushnjës që e hapi këto event me këngëtarët Servet Jeshili dhe Milto Velo. Më pas, unë gjitë në skenë grupet e tjera pjesmarese, duke sjellë traditën e trevave të tyre të sazeve populore. Ajo që u vure në këto aktivitet ishte prania e pakët e qytetarve. Në këto aktivitet ishte e pranishme dhe kryetarja e bashkisë Lushnje, zonja Eriselda Sefa, deputeti i Lushnjës Bujar Çela, deputeti i Qarkut Berat Fadil Nasufi dhe përfaqësues të Ministrisë së Kulturës. Kryetarja Sefa përshëndeti të pranishmit dhe falenderoi grupet e sazeve për performancën e tyre. Jam shumë e lumtur që këtë traditë të bukur ne po vazhdojmë dhe pikërisht edhe këtu në njësinë administrative Krutje. Kabaja Myzeqare është një pasuri e trashëgimisë së një kulturore dhe patjetër që detyra jonë në shtaruajmë, ta promovojmë, por patjetër dhe ta transmetojmë në preza dhe këto mund të bëjmë vetëm nëpërmjet këtyre aktiviteteve. Do doja të falenderoja të gjithë artistët që kanë qenë pjesëmarrës sot, jo vetëm për pjesëmarrjen, por patjetër edhe për emocionet e bukura që na dhuruan sonte. Ne këtë traditë të bukur do ta vazhdojmë sepse duam që Kabaja Myzeqare mos të harrohet, por patjetër të vazhdojë të transmetohet edhe tek prezat e rinj. Në përfundim të konkurimit, juria e cila përbëhej nga Valbona Hekurani, Sajmir Bahja dhe Arjan Sako kryetar, shpërndan çmimet për fituesit. Me çmim karriere u vlerësua Vasil Ziu. Këngëtarët më të mirë u zgjodhën Bexhet Staga dhe Zabit Hysa. Klarinetisti më i mirë u zgjodh Idajet Shtëpenja. Me dy çmime të treta u vlerësua grupi i Kozarës dhe grupi i Fjersheganit. Me çmim të dytë grupi i Semanit dhe çmimin e parë e mori grupi i sazeve popullore të Roshnikut Qarkut Berat. Pesëm bëdhjet mi abonent të ujësjesit rajonal Lushnje, të njësive administrative, Fjerë, Shegan, Alkaj, Krutje dhe Bubulim, më shumë se 24 orë kam pasu ndërprerje të furnizimit me ujë të pishëm. Këto zona furnizohen me ujë nga stacioni i pompimit në Gajd dhe furnizimi me energji elektrike i këti stacioni bëhet nga nën stacioni elektrik në Goriçan. Stacioni pompimit në Gajd, që për janarit është në përnësi të ujësjesit rajonal Lushnje. Si pas të dhënave, nga burime, në ujësjelsin rajonal Lushnje, mësohet si stacioni i pompimit në Gajd është tepër i amortizuar si pasoj e mungesës e investimeve, pasi është një vepër e ndërtuar 4 dekada më parë. Kjo është arsyeja kryesore e ndërprerjes së furnizimit me ujë nga ky stacion pompimi. Si pas banorve, ndërmarja e ujësjelës kanalizime rajonal Lushnje duhet të sigurohet të marrë masa për të minimizuar dhe riparuar në një periudhë sa më të shkurtër defektet që mund të shfaqen, pasi është problem që 15.000 abonent të katër njësive administrative të mos kenë ujë të pishëm, ku temperaturat shënojnë mbi 40 gradë Celsius. Temperaturat e larta të ditëve të fundit kanë shtuar numrin e pacientëve të cilët kanë pasur pickime nga insekte të ndryshme, por dhe kafshime nga zvaranikët në urgjencën e spitalit rajonal në Fier. Për sa i përket rasteve me humbje jete nga përdorimi i fotoksinës, për këtë vit ka pasur vetëm 3. Sipas mjekut toksiolog të spitalit rajonal Fier, Lulzim Banushaj, në këtë periudhë jo vetëm është shtuar numri i vizitave, por dhe ai i shtrimeve, pasi helmi i insekteve apo zvaranikëve ka qenë më i fortë si pasojë rritjes së temperaturës dhe është dashur ndjekje nga afër e pacientëve, teksa ka theksuar se nuk ka pasur raste fatale, por vetëm raste të rënda. Kafshimet dhe piskimet, të cilat janë shtuar, janë bërë më të rrezikshme. Helmet janë bërë më të koncentruar nga vapa dhe kemi qenë detyruar që t'i shtrojmë në spital për t'u dhënë ndihmën, sepse dhe shenjat klinike dhe gjendja fiziko-sensore e pacientëve të paraqitur ka qenë e rënduar. Nuk kemi pasur raste fatale, por do më thënë kemi pasur raste të rënduara nga ana klinike.
Mjeku Banushaj ka pohuar gjithashtu se janë regjistruar 10 raste nga kafshimet në përkave dhe gjarprinjve dhe 5 raste nga insekte si akrepeve jusha e zezë. Banushaj ka shtuar se nga temperaturat e larta problem mbeten përdoruesit e alkoolit dhe drograve. Një problem shumë i rëndësishëm në këtë periudhë është edhe problemi i përdoruesve të drograve dhe të alkooleve. Për arsye se vapa i favorizon shumë helbimet dhe overdozat. Kalimin në gjendje kome, të cilët kemi pasur raste në gjendje kome nga overdoza, do më thënë, ose nga konsumi i tepër të pijë alkoholike. Do më thënë, deri ka pasur dhe deri në humbje jete. Mjeku Banushaj apelon se të gjithë ata që punojnë kryesisht në ar, të kenë kujdese të përdorin mjete mbrojtëse, si çizme dhe doreza, ndërsa ata që janë përdorues të alkoolit e drograve, të mos konsumojnë, por dhe të kenë kujdes se kalojnë më lehtë në overdozë. Duhet në kujdes që nga problemi i pikimit dhe kafshimit të punojnë me mjete mbrojtëse, domethënë, sepse kryesisht ndodh tek ata që punojnë pa doreza, pa çizme, pa kominose, pa maska, domethënë, ndas intoksikimet, ndas edhe piskimet dhe kafshimet, edhe njëkohësisht të ke kujdes, do më thënë, konsumatorët e pijë alkoholike dhe i lëndëve të tjera narkotike. Mjeku ka pohuar se duke e krahasuar me një vit më parë, ka pasur më pak raste me pacientë të vetë helmuar, vetëm 3 raste me vdekje nga përdorimi i fotoksinës dhe medikamenteve mbi dozë. Dhe për këto raste, mjeku ka pohuar se duhet të tregohet kujdes duke mos i lënë medikamentet në duart e të sëmurit. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes, 4 vatra aktive zjarri janë aktualisht në të gjithë territorin e vendit. Problematike mbetet situata e zjarrit në Balgjaj, në fshatin Kurdari. Forcat operacionale nën koordinimin e Agjencisë së Mbrojtjes Civile po vijojnë të mbajnë nën kontroll situatën për të shmangur rrezikun pra një stani me bagëti e 10 koshere pletësh. Në fshatin Madhësh, njësia administrative ulës në Mat, zjarri i rënë ka marrë përmasa të menjëhershme dhe po avancon në drejtim të fshatit Stojan. Veç forcave operacionale në teren ka shkuar në ndihmë dhe helikopteri Kugar. Vijon ndërkaq edhe operacioni për shuarjen e flakëve në vatrën e zjarrit të rënë në Buza Dede, mbi fshatin Gur Lur, ku flakët janë pranë liçeneve të Lurës. Era e fortë ka vështirësuar aksionin për shuarjen e zjarrit dhe në vatrën e regjistruar një ditë më parë në midis malit të Gjyrës dhe njësisë administrative Qukës në bashkinë e Përrenjasit. Të gjitha forcat operacionale janë shpërndarë me grupe në zona të ndryshme për të krijuar një perimetër për të mbrojtur vijën e zjarrit ekzistues dhe për të fikur çdo aktivizim në kufijet e zjarrit dhe në thellësitë të tij. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar në një konferencë për mediat se organet e sigurisë janë duke grumbulluar informacionet për rastin ku u vra një polic në Loznicë të Serbisë, e ku po raportohet se i dyshuari në rastin e vrasjes është një shtetas i Kosovës. Po ato informacione që i përmendet ju, i kam marrur edhe unë sot në mëngjes, nuk kam diçka shtesë, por organet tona të sigurisë e të rendit, po i grumbullojnë informacionit dhe ju kisha lutur që përcjellni me vëmendje në orët në vazhdim komunikatët e policisë Kosovës, Ministrisë e Punëve të Brendshme dhe të Ministrisë e Punëve të Jashtme dhe të Diasporës. Zëvendës kryeministri i Serbisë, një herësh ministër i brendshëm, Ivica Dačić, deklaroi më herët se një zyrtar policor është vrarë në Loznicë, qytet në perëndim të Serbisë, në kufi me Bosnjë e Hercegovinën, në orët e para të së enjtes, ndërsa një tjetër është plagosur rënd.